Mirnjohje për kontributin e dhënë si futbollist i formacionit titullar të Vllaznisë kampione dhe fituese të Kupës së Shqipërisë të viteve 70, është ky vlerësimi që kryebashkiaku i Shkodrës Bardh Spahia zgjodhi t'i dorëzojë në ditën e lindjes ish mesfushorit të Vllaznisë Çesk Ndoja. Në emër të gjithë qytetarëve të Shkodrës dhe gjithë bashkisë tonë, në shenjë mirënjohje për kontributin e jashtëzakonshëm që keni dhënë për ngritjen në altë emrit të Vllaznisë, por edhe të qytetit tonë në këtë bushë. Faleminderit shumë. Faleminderit për jush, me respekt. Është një dëshirë e madhe, një merit, si më thonë, edhe një satisfaksion për shoqëri me paskë si dekorator. Më gjithë si kena marrë edhe dikur të rinjë, kena marrë bëjgjë. A jena hala herët? Kja mënëshe me në këtë moshë tjenë. Edhe ma bukër ashtë ki, për në shqishnu dhe kolekti me në të kohë, a ba ma bukër të japunë. Edhe në nërë të veçantë ju falënërej, edhe ju rojë e shënët, edhe jetë lumë tënë, familiarisht edhe me dityrën që kemi për këtë popullë. Falem shumë. Me gjithë u shkëput herët nga sporti, ndoja la gjurmët e ti, krah emrave të shquar të futbollit shkodran dhe atij shqiptar, i lindur në Shkodër më 14 shkurt, 1949, a e nisi futbollin që në moshë të vogël tek shtëpia pionerit me trajner të mirënjohurin Ernest Halepjani. Jeni një grup që përfaconi një brez të jashtëzakonshëm, brezin e 71-72 që ka në atë sukseset e veta, ka dy triumfe jashtëzakonisht të rëndësishme, skuadrës Vllaznisë dhe që kanë bërë krenar çdo shkodran. Edhe pse larg Shkodrët, larg Shqipnijet, e kisha me knatësi shumë me ju apërcjell Mirnjohjen edhe me ju apërcjell edhe i farë kujteset nga anë e qytetit. Edhe pse larg, na nuk i harrojmë figurat e kontributorët e qytetit tonë. Se populli shkëdran e meriton, si e kanë meritu tifozat tonë, dhe s'ka pas, në Shqipni s'ka pas tifoza më të kryve për se Shkodra. Edhe aja e satisfakcioni edhe dëshira dhe qefi ju në ka kënë për tifozat, si në kanë dash, në kanë respektu e në kanë njëkë gjithëm. Kolegët e ti vlerësojnë modelin e futbollistit dhe njëriut që krijoi Çesk Ndoja. Futbollisti mirë edhe kontribuaj për Vllaznin, se në atë kohë thënë, i smeti morë dy penaltit i jërë, penaltia por ka kënë e Çesu të dhërë, penaltia dytë ka kënë e jemi, jo e të dyja, ka kënë që i boni zoni më në 7 penaltia të jërë. Përveç asaj Çesku është edhe një prim i mirë, prim shemullor. Më plecu i dëshia e mollën me thënë dretën se kishe 32 vjetë po apo, edhe falenoj Zotin që ajo fjala, mali me mali nuk takohen, por njerëz e takohen një ditë, erdi dita që mund takohen me Çesk Ndojën të cilën e kishen shpirtin zemër mu takohen e ti. Çesk Ndoja ka luajtur në rolin e mesfushorit të djathë, por edhe në atë të ekstremit, të sulmuesit të majtë, në periudhën kur u dëmtua me Din Zhega dhe a i shkoj në Rumani për të rikuperuar. Ndoja ka lënë sportin në vitin 1977, kur ishte vetëm 28 vjeqë, dhe kishte ende shumë për t'i dhënë futbollit.